Ardian Gaxherri, gazetar e analist i frustrua kundër popullit pse e kanë votuar Albin Shqiptarin. Atëherë, hajde ta ndëgjojmë që video, pastaj kam të fjalë për këtë pjesë. Dua ta potencoj, kam thënë edhe një ditë në emisionin tuaj dhe më duket që jam bërzhli derisa më jepet mundësia me dalë media dhe jam pjesë e medias, jam bërzhli ndaj opinionit publik. Zotri Kurti ka luajtur 2 karta. Karta e parë për çaj dhe sundo. Kur ndër shqiptar ka pasur rrejtje më të madhe, ndër shqiptar të Kosovës, besa dhe Shqipërisë, e Maqedonisë, e Luginës, Preshevës, atë kartë e fitoi zotri Kurti. Arriti me i përçar shqiptarët në çdo aspekt. Karta e dytë cila është? Karta e dytë është me i lënë shqiptarët pa pare. Zotri Kurti sot na mban me sadaka, me nga 50 euro 100 euro, dhe kur njeriu mbetet pa të ardhura dhe pa një vizion për të ardhmen, ai e shtrin edhe qafen sepse duhet me jetu familja e tij. Në ne, mu nuk ki bërq sen, se unë s'kum thonë delat. Në ndë, që the për shqiptarët e Maqedonisë, ju ka treguar një realitet që e kanë bojtur të fshehur për shumë vite. Po ashtu e treta, ty edhe shumë tjerëve, Kurti jau ka treguar vendin me zgjedhjet e 7 qershorit, sepse u pati quhe i madhe i vogël e menojshi që moni me mposh. Po populli jau tregoi vendin. Domethënë çaj popull që ti pe përmend. E katërta, as edhe njëherë Albin Shqiptaria nuk u mundov me përqa popullin ton. E pesta, qa the diçka lëmosha e qlëmosha. Që në punani jaran, se elhamdulillash në jetën e tënë ati keni, prit një pare hazdër, ato me lukt makjatës në kafe. Po ashtu, as edhe një politikan deri që ta është, nuk ka qit pare për popullin. Po ta kujtoj veç një fakt. Në vitin kur ke pandemia, Avdullah Hoti u qitke Viva Freshit, devolve e shumë kompanive të mdoja, rimëkëmbje ekonomike, në vend se me ndihmue qytetarin e shkret, që ju dashke me nejt e shpia, e zgudzojke me dal shkaku i pandemit. Këtu kujtoj. E mos hajde ti më mshit mu këto men. Por mu e mos fol, se une edhe ata që e kena votu Albin Kurti na jena çdo herë me ta.